Dardan Mulliqa i tha në një emision në Euronews në Erla Now se mund të bëjë një kompromis i tillë, qoftë edhe duke dhënë territore, duke dhënë atë pjesë të Mitrovicës dhe më pas pjesa tjetër të bashkohet me Shqipërinë. Pjesa tjetër e Kosovës. Brëma kishim edhe një debat të tillë. Brëma kishim edhe një debat të tillë me zotin Mulliqa këtu në njërin prej televizioneve në Kosovë. Kjo çështja e shkëmbimeve të territoreve është e rrezikshme. Dhe unë nuk jam milëtari i shkëmbimeve të vogla të teritoreve, sepse mendoj që problemi do të vazhdoj të jetë përsëri në skenë. Nëse faktorin ndërkombëtar apo fuqitë mëdha kanë interesa për ridefinim të Ballkanit apo të shteteve kombe në Ballkan, atëherë pa problem ne mund të bisedojmë, sepse ne kemi opcionin tonë, kemi shtetin shqiptar, kemi shtetin om dhe ne mund bashkohemi gjithë shqiptarët në një territor, ashtu siç mund të bashkohen edhe kroatët. Të shkojmë deri ke Molla e Kuqe. E te Molla e Kuqe do të keni problem me tapia, me letra. Por jo, ne për fatin tonë të mirë ne nuk e kemi alternativë Rusinë. Por ne nuk jemi pa alternativë. Dhe gjithmonë do duhej politikanët tonë ta përdonin edhe këtë si metodë politike, metodë presioni për komunitetin ndërkombëtar se nëse Kosova nuk mund të funksionoj kështu, dhe nëse Kosovës nuk mund t'i hapet perspektiva europiane kështu si është, atëherë edhe ne shqiptarët kemi opcion. Dhe pse mos na themi, pse të friksohemi nga ajo punë? Kur jemi shqiptarë që jetojmë në këto territore dhe natyrisht është pjesë jona e vendimmarrjes, ne mund vendosim në format demokratike se si do të jetojmë në të ardhmen.